Ato do e shohim, ato do e shohim se si do veprojnë qytetarët. Është ministri i Po s'mundesh kulturës. me thonë që s'ka koncept, s'ka program. Është ministri i Këtë Kosova kulturës. kanë pa që është Është ministri i kulturës që ja dhon 250.000 euro organizatës tij, ec ma ndryshe. Është konflikt i pastër i interesit. Është ministri që ka Zjat ndonë kujtohet e ka bërë një listë me një 200 personat politike që kanë marrë pare nga ministria. Unë jam një prej tyre, lejëm ta kryej Po atë si, punë. po, po, do të thonë, fakti që nuk ka ka- dhënë nuk dikuj është nuk e argument, arsyeton konfliktin e interesit të O e ka organizatës sqaru ministri edhe të një 10 herë atë punë. motave Ka vdekë ky deputetëve. argument. Më jo mërë, ky është korrupsion i pastër, O, ta kupton? jo. Korrupsion Jo. i pastër, i plot. Është djeg objekti historik në Ferizaj para se me u renovu. Po, në dorë të ministrisë. AK ka dalë shumë keq për Fakti shti, nuk që e di, po dini, ndoj, i në cilin harroni, mulli do me ose s'doni quaj. mi ditë, nuk Cilin është e mulli do me bën pak. quaj. Po, Cilin? Në cilin mulli po qënoj sonte, për S'është më rëndësi Prishtinë. mërë debati, unë jam të Atë qumë debat, okay, se thash po flet si AK. Po si AK po flasën, normalisht. Edhe nëse një votues e ka AK janë në Prishtinë, ose Po kam shumë respekt po me mijëra për AK në votues Prishtinë gjithmonë, në për gjitha vendet. edhe për Big Berishën, është pjesa shumë mirë. Ça, Tash vjen radha. Çfarë po ndoj- pengese kiti aty? Me u bashk, me u rrethu rreth, me u rreshtu rreth unë jam i Arola bindur Çekut, që që me edhe fitu ajo, Prishtinën. edhe ai moment vjen edhe shihni që nuk vjen kërkush me u bë në partneritet, qysh e tha pak më herët, me.